Si e shpreh ti gjuhën e dashurisë? Me stil kanguri, me stil gërshërë. E marr vesh. Pra këto stile ti i praktikon gjatë gjithë kohës. Po patjetër, ja, sa bëra rekën aty tani me makinë. E kuptoj, e kuptoj. Kanguri është me hedhje. Po të jam live, jam me një shok, jam. Po mirë më prit tani, dëgjo tani mua, kanguri, tani se jam naive. Jo, thash me stil kanguri ose me stil gërshërë. Po pra, po një sekond më një pyetje, po, kanguri e ka me hedhje? A hidhet? Kanguri e ka me hedhje, se hidhet kanguri. Po patjetër. E kuptoj. E kuptoj. Ose stili gërshërë, është ai stili që... Po, regjia do të dëgjojë Vlonjatin, a do të ju dëgjojë juve, se u bo kurioz tani çunat e regjisë tashi. Po lërini o po. vlla, unë po flas me atë. Po, Vlora. Se u bon kurioz tani, se janë dy stile që më kupton. Njëra hedhje, tjetra prerje. Çfarë ke po ti? Po prandaj po them, një po hedhje, një prerje, kështu domethënë, dy janë ato. Po prito Vlora, ça ke ti të veçantë që s'e kanë këta Vlora? Kjo është pyetja që po. Lutem, se nuk të dëgjova. Ça ke ti të veçantë që s'e kanë këta djemtë e tjerë? Kjo është pyetja. Po, pa, se të veçantë, thjesht unë të veçantë kam këtë stilin e kangurit edhe stilin gërshërë që i kam shpikur vetë, kështu domethënë. E kuptoj, janë handmade. Atë është të të.